Natën e mbrëmshme në Los Angeles u zhvillua edicioni i 86 i Academy Awards, apo ndarja e çmimeve Oskar, që është dhe evenimenti më rëndësishëm dhe më i famshëm i kinemasë amerikane dhe ndërkombëtare. Ka qenë filmi 12 vite skllavi Steve McQueen që mori çmimin Oscar për filmin më të mirë, ndërsa filmi Graviti i Alfonso Cuarón mori 7 çmime që do të thotë gjithë çmime teknik dhe gjithashtu çmimin e regjisë. Filmi Graviti është një film fantastico-shkencor i realizuar në vitin 2013 me protagonist aktorët Sandra Bullock dhe George Clooney. Çmimi Oscar për aktoren më të mirë jo protagoniste shkoi për debutuesen Lupita Nyong'o dhe çmimi i skenarit më original për John Ridley. Çmimi Oscar shkoi edhe për aktorët e Dallas Buyers Club, Matthew McConaughey si aktori më i mirë protagonist dhe Jared Leto si aktori më i mirë jo protagonist. Ky i fundit gjatë marrjes së çmimit bëri falënderimet e tij duke cituar edhe gjendjen e tensionuar në Ukrainë dhe në Venezuelë. Ndërsa çmimi Oscar për filmin më të mirë të huaj shkoi në Itali për filmin La Grande Bellezza, Bukuria e Madhe i Paolo Sorrentinos. Ky film i realizuar në vitin 2013 bëri që Italia të marrë pas 15 vitesh një çmim të tillë. La Grande Bellezza ka marrë pjesë edhe në festivalin e Cannes, po në 2013-ën, dhe gjithashtu ka fituar edhe çmimin BAFTA më 16 shkurt të këtij viti, si filmi më i mirë në gjuhë të huaj. Gjatë këtij evenimenti u kënduan drejt për drejt edhe 5 këngët e nominuara për çmimin Oscar.